E nene, ndërkohë do të sjellim një video, një video e cila është publikuar pak më herët nga para një orë në fakt nga Ministria e Kulturës, Rinisë dhe Sportit, ku e kemi në me rasin e 14 vjetorit të pavarësisë së vendit, si hyrje kemi një video nga filmi Zgjoj apo Hive, ku më pas dua Lipa dhe Rita Ora, dy krenaritë të vendit tonë, urojnë 14 vjetorin e shtetit të e pavarësisë së Republikës së Kosovës. Ta ndjekim. We do it with love and passion, and that's just how we're built. The challenges we had, the challenges we face, and how proud of our identity we all are makes us stronger than ever, and we show the world who we are through our arts, our culture, and our sports. Happy 14th birthday, Kosovë, to Dvashon. Hi, it's Rita Ora, Orime Dita Pavarësi. As a Kosovan ambassador, it's so important to celebrate Independence Day. It means so much for all of us. I hope you all have an amazing day. Të punojmë shumë dhe të nashtuajmë sukseset në çdo fushë. Urime pavarësinë të gjithë shqiptarëve kudo që. Bashkë po rritemi dhe Kosovën tonë po e bëjmë të njohur në gjithë botën. Urime Kosovë. Urime Kosovë pavarësinë. 14 vjet shtet. Viti i kaluar ka qenë vit i jashtëzakonshëm për kinematografinë në Kosovë. Uroj që vitet e ardhshme të jenë edhe më të suksesshme. Kemi edhe shumë çka për me tregu. Vitin që lëm pas ne ishim pjesëmarrës në ngjarjet më të mëdha të filmit në botë. Në shumicën prej tyre edhe triumfuam. Prandaj kjo është dëshmia më e mirë, që me punë edhe nga vendi jonë i vogël mund të dalin gjëra të mëdha. Urime ditën e pavarësisë. Nga Pekini, Kines. Ju urojmë ditën e pavarësisë së Kosovës. Përfundon me Kiana dhe Kiana Kryeziun dhe Albinin 14 vjet shtet për të mos u mbetur borxh, patëm sekuenca nga filmi Zgjoj apo Hive, më pas patëm legjendën tonë Majlinda Kelmendi, Dua Lipa, Rita Amazing Ora, Nora Zhakova, Distria Krasniqi, ishte Blerta Basholi, regjisorja që na bëri të ndjehemi krenar tash sa kohë, regjisori Samir Karahoda dhe fare në fund Kiana Kryeziu, sportistë, dhe Albin Tahiri, sportist. Falënderit gjithë ju që kudo që shkoni, për asnjë moment të vetëm nuk e harroni vendin tuaj.